Donë se jo shumë lartë Prishtinës, banorët e fshatit Bardhësh ballafaqohen me probleme të shumta. Fshati është kapluar nga beturinat, nga kundërmimi i kanalizimit që kalon para shtëpive dhe madje banorët i ekspozohen edhe rrezikut nga shtyllat e dëmtuara elektrike. Habib Salihi, banori i këtij fshati, shpreh pezmin e tij sidomos për çështjen e kanalizimit, nga droja se mos mund të shfaqë ndonjë infeksion. Një muaj det kur i ka bënë që kishe e kanë regullu diçka, ata me njëherë ka plasë kanalizime me që gjendje të përbalue që peqë që kanë shti që 3 vjeta, 4 vjeta sa bo. Kere gjdo utarë, gjdo fmi, pashkel, nujtë kanalizimit s'ka me mitë. Beturina atë janë problem tjetër, po ashtu i pas gjithur i fshatit Bardhësh të Prishtinës. Komuna është ndije për këtë punë. Ata dulën televizor, thanë, na e kemi organizu, kemi botë nderin, mi hek në Beturina, të një shku të fusha pajtinin, biti kanë hek, tjetër pjesë nuk ka Prishtina, dhe mon, veç qajet e ka pjesë e Prishtinës. Unë e di që Prishtina shumë e modhe. Qa në tenda cak, gjithashtu i shqetsojnë banorët të këti fshati, të cilët u aqajnë hallin fëmive të tyre. Nga frika se mund të jenë cak i sulmi të këtyre kafshëve, që tashmë janë bërë problem në vete në krye qytet. Veç në kanë po neve me shumit se këtu nërë 3-4 që janë kursre. Kret qëtë që ka e në rëthin që ty vinë gjithë natën e lume. Edhe na, edhe ka shumë, jo veç na veç, asë një thmi, edhe një vojës që ka të rritë një adisja që vje pishkullë dhe vunë, ja që për në ndirë një vunë, pa dalë me mërë të autobusë, ati nuk ka shantë më orë. Zyrtarë të drejtorisë e infrastrukturës thonë se janë në djeni për gjendjen e përgjithshme në fshatin Bardhësh, dhe se së shpejti do të nisë regullimi sistemit të kanalizimit. Ne i kemi identifikuar gjitha problemet që i kanë me problemet e kanalizimeve, e kemi marrë drejtimin e drejtorisë, ku në drejtorinë e infrastrukturës nuk ka pasur projekte për çështjen e kanalizimeve, dhe gjatë gjithë vitit 2014 kemi kompaninë e cila ka fitu të nderin dhe tash në pranverë pritet që të fillojnë punimet dhe të rregullohen kanalizimet. Fshati Bardhësh i komunës së Prishtinës nuk është i vetmi që ballafaqohet me probleme të theksuara infrastrukturore, të cilat presin në zgjidhje për vite të tëra.